bën 3 ditë që nuk zhvillohet mësim, ndërkohë nga ana tjetër, nëse do ju kërkojnë studentët që të riktheheni në auditore, pasi nëse vijojmë të jemi në të njëjtat kushte, si nga ana e qeverisë që nuk ka reagim dhe ju vijoni me bojkotin, si do të veproni? Do gjejmë formulat të duhura. Aktualisht bojkoti është i plot, është i formës së prerë. Është i formës së prerë që ne vazhdojmë bojkotin, ndërprerjen proces mësimor, për sa kohë nuk kemi një përgjigje apo komunikim nga qeveria për negociata. Ndërkohë që do të kemi një larmi, pastaj do të në vijim do i lajmërojmë për larmi të tjera të formës protestës. Duhet shtoj diçka që procesi i regjistrimit dhe aplikimit studentëve vazhdon akoma, përderisa ky proces nga ana e Ministrisë Arsimit edhe vetë kryeministri është i hapur, tregon që edhe 2-3 javë tjera nuk është se do pengohet procesi mësimor. Po këta janë edhe 2000 studentë të tjerë maturantë që kërkojnë të aderohen në universitetin tonë. Që nuk e shoh problematik. Gjithsesi, protesta e nesërme kombëtare ku gjithë pedagogët do jenë në sheshin Nën Tereza, në Universitetin Politeknik, këshillat studentor gjithashtu, studentët do jenë të gjithë, do japi një impuls të jashtëzakonshëm që qeveria mos të bëjë monolog, po të bëjë dialog me pedagogët, sepse pedagogët nuk janë kundërshtar të qeverisë, janë partner.